Eurodeputeti kroat Tonino Picula, pasi u emrua raportues i ri i Parlamentit Evropian për Serbinë, bëri të ditur se në vlerësimin e progresit të Beogradit do insistoj në përmbushjen e kërkesave që i parashtrojnë vendeve kandidate për antarësim në Union. Picula, i cili gjatë mandateve të tij është marrë në mënyrë aktive me marrëdhëniet mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, nga mediat pro-regjimit në Beograd veçohet si eurodeputet që ka qëndrim armiqësor ndaj Serbisë. Nuk mjafton vetëm njoja e Kosovës. Një nga sfidat kryesore për Serbinë sigurisht që do të jetë harmonizimi me vlerat ligjore të BE-s dhe respektimi i politikës aktuale të Brukselit ndaj pushtimit rus të Ukrainës, pati deklaruar Picula. E në lidhje me këtë, presidenti serbu kundërpërgjigj duke theksuar se negociatat BE-s Serbi po përparojnë ngadalë dhe pohoi se kjo jo për shkak të sundimit të ligjit. Nëse do ta njihnim Kosovën ose do të vendosnim sankcione ndaj Rusis, që nesër do të bëheshim antar të Bashkimit Evropian. Potencoi Vučić, ndonë se ai hodhi poshtë një mundësi të tillë si të papranueshme. Picula theksoi se edhe kjo nuk do të mjaftonte. Pa kritere të Kopenhagës që mund të mos tingëllojnë spektakolare, por janë një udhërrëfyes që të gjitha vendet, edhe Serbia, do të duhet të bëjë të njëjtën gjë, deklaroi Picula. Kriteret e Kopenhagen janë kërkesa që Bashkimi Evropian u vendos vendeve kandidate për antarësim, nga ato politike si sundimi ligjit të ato ekonomike dhe ligjore, deri të parafrimi me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Kolegu i Piculas në Parlamentin Evropian dhe Komisionin për punë të jashtme të PS, Davor Ivor, tha se dera është e hapur, por Serbia është shtet sovran edhe ka të drejtë të vendos nëse dëshiron të jetë pjesë e BE-s. Kjo është e drejtë e saj, por më pas ajo duhet pranoj gjithçka tjetër.